Të vonat e mbrëmjes së 22 janarit 2009, agentët e Interpol Tiranës zbritën në aeroportin e Rinasit, një të ekstraduar që çuditërisht nga të ekstraduarit e tjerë shoqëroi me barel mjekësore. I sapo ekstraduari nga Lioni i Francës ishte një personazh i njohur, një nga të fundit e mbijetuar të asaj që njihet me emrin Dosja Tropoja. Po cili ishte i dënuar që policia shqiptare po kërkonte me çdo çmim ta ekstradonte, edhe pse ai gjendej në gjendje shumë të rëndë shëndetësore. I paralizuan 80% të trupit të tij. Vetëm 24 orë më pas, publiku u njoftua nga mediat që i kushtuan një rëndësi të veçantë, duke identifikuar si një nga njerëzit më të afërt të Fatmir Haklet, madje disa e cilësuan si krahun e djathtë të tij. I ekstraduari i pasaqond nga Franca ishte 40 vjeçari Petrit Braha, nga fshati Karnaj i Tropojës. Ishte efektiv i forcave speciale në Tiranë dhe anpasi grupeve të gatshme të policisë Tropojës. Petrit Braha do të bëjë njërë për publikun gjatë publikimit të media të dëshmisë që ish lideri opozitës Sali Berisha ja kishte dorëzuar ambasadës amerikane në lidhje me personat e akuzuar për vrasjen e Azem Ajdarit. Në të vërtet, lideri opozitës e kishte identifikuar Petrit Brahan jo me emrin e tij të vërtet, por me emrin Petrit Kërnaja. Origjina e familjes time është nga Kërnaja e Tropojës dhe jetojmë në Kërnaja. Ne kena qenë 5 motra dhe 3 vlezër. Një vla ka vdekur aksidentisht. Një vla më ka plagosur në vitin 2001 dhe është i paralizuar gjysëm i vdekur, punove të në spitalin e Burgut në Tiranë. Dhe unë jam pjesëtar i familjes si kom ngelur që po mbien bart të ndërtojmë këtë familje. Vetëm disa orë pas ekstradimit nga Franca, Petrit Braha përfundoi në spitalin e Burgjeve në gjendje të rëndë shëndetësore. Ai është paralizuar qysh nga atentati 20 gusht 2001 në afërsitë të fshatit Babin të Tropojës. Agjentët e Interpol Tiranës dhe eskorta e trupeve speciale e transportuan Brahën në barrel nga aeroporti Nën Tereza drejt ambjenteve të burgut të sigurisë lartë numër 313 në kryeqytet. Pasi konstatuan gjendjen e përkeqësuar shëndetësore të 38 vjeçarit Braha, autoritetet e këtij burgu refuzuan ta mbanin në ambientet e izolimit, duke kërkuar menjëherë transferimin e tij drejt spitalit të Burgjeve, institucioni vetëm që mund t'i ofrojë kujdesin e nevojshëm mjekësor. Gjendja në të cilën ndodhet aktualisht ish efektiv i repartit special RNEA është kthyer një problem shqetësues personeli mjekësor të spitalit të Burgjeve. I dënuari është ankuar për kushtet e vështira në të cilat qëndron, i vendosur në një dhomë qeli. Pavarësisht faktit se Petrit Braha punoi në polici deri në vjeshtjen e vitit 1999, për herë të parë fotoja e tij u publikua në media vetëm në 26 prillin e vitit 2008. Kohë kur ai ndodhi i arrestuar nga Interpoli francez, pas kërkesës që ishte bërë prej policisë shqiptare. Deri në ato çaste, Braha ishte lënë i harruar, pasi i mbijetoi atentatit të 20 gushtit të vitit 2001, kur mbeti paralizuar përjetësisht. Zyra qendrore e Interpol Tiranës konfirmoi faktin se 40 vjeçari Petrit Braha ju dorëzua drejtorisë së përgjithshme të burgjeve menjëherë pas ekstradimit për të vuajtur dënimin me 10 vjet burg, që i rënë në mungesë në 30 mars të vitit 2004 nga gjykata e Baramcurrit. Ky vendim u la në fuqi nga gjykata e Apelit të Shkodrës plot një vit më vonë, me 30 mars 2005. Sipas vendimeve të gjykatës, ishte efektiv i forcave speciale, u gjet fajtor për veprën penale të vjedhjes së bankave dhe arkëve të kursimit. Vepër penale kjo e kryer në bashkëpunim dhe parashikuar nga nenet 136 dhe 25 të Kodit Penal. Në të vërtetë gjykimi ndaj Brahait dhe vendimi për dënimin e tij ishte bërë në mungesë. P
Petrigji ka kryer shkollën 8 vjeçare në fshatin Kërnoj, shkollën e mesme në fshatin Babin, dhe në Tiranë ka kryer 2 vjet ushtri dhe shkollën e policisë. Masi ka marruar shkollën dhe kursin e policisë, ka vazhduar me grupet e gatshme në rrefën e Tërpojës. Në vitin 90 ka vazhduar në polic në grupet e gatshme në qytetin Bramçurit, deri në vitin 93. 93 ka pas një shkuqje një vjeçare. Ka vazhduar përsëri 94 deri në vitin 96. 96 ka bën përsëri një shkuqje si e larguan nga detyra. Në vitin 97 u vesh përsëri në polic në grupet e gatshme në qytetin Bramçurit, ku vazhdoi punën deri në vitin 99, ku u largua me dëshirën e vet. Por kush ishte Petel Braha dhe pse emri i tij ishte përfshirë në dosjen Tërpoja? Braha lindi në fshatin Kërnaj të Tërpojës, ku krijoi shkollën fillore dhe 8 vjeçare. Shkollën e mesme krijoi në fshatin Babin. Banesa e tij ndodhej vetëm 10 minuta larg kullës së familjes Haklaj. Petriti kaloi fëmijërinë dhe u rrit së bashku me djemtë e Haklave, duke u bërë kështu një shok dhe mik i afërt i tyre. Pas shkollës së mesme, Petriti shkoi në Tiranë për të kryer shërbimin ushtarak pranë repartit special Renea, ku njëkohësisht kreu edhe specializimin 2 vjeçar të policisë. Në fillim të viteve 90, Petriti u vesh polici grupeve të gatshme në Bramçuri, detyrë të cilën e mbajti deri në verën e vitit 1993, kur u largua nga detyra. Një vit më vonë ju rikthye sërish në detyrë për të qëndruar deri në vitin 1996, kur u largua dhe u arrestua për afro një vit si akuzuar për një grabitje. Për këtë vepër penale, Braha arriti dhe merrte pafajsinë dhe në vjeshtën e vitit 1997, kur në krye të komisariatit të Tërpojës erdhi Fatmir Haklaj, ai u përfshi sërish në radhë të policisë. Identifikuar nga mbështetësit e PD-s në Tërpoj si një nga njerëzit më të afërt të Fatmir Haklajt dhe si shok i Amul Osmanit, mbi Petrit Brahën ran shumë akuza të rënda. Ai cilësoi nga kundërshtarët si një person shumë i rrezikshëm, i aftë për të kryer goditje vdekjeprurëse, duke patur parasysh dhe përgatitjen profesionale që kishte përfituar qysh nga koha ku ishte efektiv i forcave speciale. Për këtë shkak, emri i tij u përfshi në listën e bashkëpunëtorëve të Fatmir Haklajt, që kishin ndihmuar për vrasjen e deputetit demokrat Azem Hajdari. Emri i Petrit Brahës ishte pjesë e dëshmisë që lideri demokrat Sali Berisha i dorëzoi ambasadës amerikane. Nga kjo listë, vetëm Brahë dhe Jamul Osmani janë ende gjallë. Por ndërsa njëri u qysmi vdekur pas atentatit e vitit 2001, tjetri ishte i dënuar me burgim të përjetshëm. Petrit Brahë nuk u thirr kurrë për të dëshmuar në lidhje me këtë ngjarje dhe emri i tij doli i paimplikuar gjatë procesit Hajdari në gjykatën e Tiranës. Në atë natë që kanë vra Azem Hajdari, Petriti ka qenë në Tërpujë. Ka qenë të familja dhe asë denë këtë kohë nuk ka, në, si po folim këtu, nuk ka marë pjesë, asë nuk dulë si bashkëpuntur në vrasin e Azem Hajdarit. Kjo u bon një prapaskim nga PD-ja me Sali Berisha në kryet, ku akuzej Sali Berisha edhe akuzejve të ambasadori amerikan në atë kohë që mes tjerave u lakuave emni i vllajt ton. Pra asë një shkak tjetër vetëm nga shoqëria që kishte si kishim na me fisin Haklaj. Se na kem pas livje, kem përsëri livje me ta se nuk ka ashtu. Nga kjo u bon. Jo, ka marrë pjesëve kënë në këtë ngjarje. Por ndërsa i shpëtoi implikimin nga ngjarja 12 shtatorit, Petrit Brahë u akuzua dhe tashmë është dënuar me 10 burg si pjesëmarrës në grabitjen e bankës së kursimeve të Bramçurit 6 javë më vonë. Ngjarje për të cilën lideri demokrat Sali Berisha akuzoi qeverinë socialiste se kishte shpërblyer në këtë mënyrë me $500,000 vrasës të Azem Hajdarit. Grabitja ndodhi më 28 tetor të vitit 1998, kohë kur në bankën e qytetit të Bramçurit kishte mbërritur një shumë prej 600 milion lekësh. Pas veprimeve të rregullta që bëri banka gjatë ditës, nga shuma në fjalë mbeti shuma prej 493 milion lekësh. Bilanc ky nxjerr nga punonjësit, pak çaste para mbylljes së bankës.
Të nesërmen në mëngjes punonjësit e bankës së Baremcurit, kur shkuan në punë, nuk gjetën asnjë qindark nga shumë e parave të lëna një ditë më parë. Hetimet çuan në konkluzionin se personat që kishin vjedhur bankën hoqën në fillim dritare ndërtesës dhe janë pasur brenda për të marrë paratë. Gjatë largimit me paratë e bankës, autorët kishin harruar të largonin e të fshinin nga vendi ngjarjes dritaren e hequr, e cila më pas u morë në cilësinë e provës materiale. Ishte pikërisht kjo dritare që pasi u morë në analizë nga ekspertët e laboratorit kriminalistik në Tiranë, bëri të mundur identifikimin e personave që kishin vjedhur paratë. Në bazë të shenjave të gishtrinjve, u arritën në përfundimin se në dritare kishin mbetur gjurmët e gishtave të dy personave, njëri prej të cilëve ishte polici Petrik Braha. Petriti me datë 28 tëtër, vitit 98, ka qenë efektivi i grupeve dhe gatshme, ka bon shëqërimin e legve në bankë me grupin e gatshme, në dhe në uaj në vajtë të darkës, si në vajtë në ajin natë natë ka qenë, ka fjetë në banesën e tina, në banesën time. Vë në mjesë, ditën e 29, në gëvëjër në uaj në 7 mjesit, e morën në radje, vë i fonë si në ka bënë një ngjarje në qytet. E va aty atë kë u largua këj, i ki atje me shërbim, mu shërbimin, dhe ma vonë dullëm u gjetë banka fujme. Kjo është fujën natën e datën 28 të tërë. Shpia jonë nga banka është një, nga shpia ku jetojnë në qytet, është një 500 metra. Në pëtritja në atë banesën time ka fjetë. Atë natë. Kur u takova me Petritin, fasi kishin fryu bankën natën e pramit, dhe ka qenë materialet e hapun e dinë në sheshin poshtë. A di materialet e bankës me qa me dinamita me qa kishin fryu. E vatu kanë qenë forca policie gjitha forët, grupet të gatshme, dhe kanë qenë se kua rëmujave 97-98 gjithu u gumulleshin me pa se qa përbohet. Dhe ka pas edhe civil, shumë rëf aty, rëf në bankës. Në Petriti shëqëri ke lek të bankës, me grupin e gatshme me aty, shëqëri ke dhe lek në komuna, ku na i ka aty desa u dajshin këtë lek. Ka shëqëri dhe lek nga markajt në kohë në 98, si ka narë, ma vojnë masë i fujën banka, para viti 3 me populli pa lek, ka ndalë në markaj, ka ndalë helikopterë në markaj, ka marrë lekt, janë shëqruën në përgjifa pikat. Në të ku ka qenë Fatmi Njeri, ka qenë Jaha, ka qenë këta grupet e gashme, ka qenë shefet i krimeve si asaj ku nuk e maj mandë kush ka qenë. Mduket ka qenë Kastriot Gjëngeci, mduket në të ku. Avokati Brahas pretendoi se gjurmët e klientit të tij mbeten në vend ngjarje, pasi të nesërmen ai kishte shkuar me policët e grupit të gatshëm me urdhër të eplorit. Pas kësaj ngjarje, Petrit Braha qëndroi në radhë të policisë së Tropojës deri në shtator të vitit 1999, duke larguar për të mos rënë prej pritave që po ekzekutonin njëri pas tjetrit të gjithë emrat e përfshirë në listën e vrasësve të deputetit demokrat Azem Hajdari. Për të paralizuar krejtësisht Hamdi Haklajn, kundërshtarët vendosën të godasin njerëzit e afërt të tij, të cilët përbënin rrezik për ta. Një nga më kryesorët ishte Petrit Braha, nga Kërnaja, ish efektivi i forcave speciale. Braha shihej si një kërcënim serioz dhe i aftë të realizonte goditje në interes të Haklajt. Për ta neutralizuar këtë rrezik, u organizua një prit ndaj tij. Para ditën e 20 gushtit 2001, Petrit Braha dhe një pije haklave Bilbil Selivrada po zbrisin nga Kërnaja drejt Baramcurit me një furistrad tip Mitsubishi me ngjyrë vishnje. Pas zbritur në Sopot, ata janë qëlluar me bërshërimi trolozit të let dhe Kalashnikovi nga persona të veshur me uniforma ushtarake me lara, të cilët ishin pozicionuar pas një bunkeri. Zjarri ka qenë i pandërprerë, por manevrimi i shpejti Brahës ka bërë që ajitja e vdekjes. Se rezultati plagëve të marra, u plagosën rënd Petrit Braha dhe Bilbil Selivrada.
Braha ka mbetur i paralizuar qysh nga ajo kohë, autorët e kësaj prite nuk janë zbuluar nga drejtësia shqiptare.